Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në Kuzhinë me zonjën Barbuna. Përsëri sot do të merremi me sezonin e vjeshtës për të bërë turshi nga më të ndryshmet. Sot kam vendosur të bëj turshi me specë të djegës, por jo nga ai specie që është dredhak i holl që djeg shumë, por nga këta speca e bardhë. Për përgatitjen e kësaj recete kam marrë 3 kg e gjys speca të pastruara, pra siç po e shikoni. Një dorës majdanoz, do të marrim 4 thelbi hudhre, piper të zi kokar, sheqer, krip, vaj ulliri edhe uthull. Nuk do të përdorim ujë fare pra. Marrim një tenxhere në masi sa të na zënë sasinë e uthullës, sepse kjo ka rëndësi se specat të hedhim avash pra nuk ka nevojë me hedhë të gjithë për hiri. Kemi marrë tenxherën, kemi vendosur në zjarr, e takojmë dhe direkt hedhim uthullën. Pra vendosëm tek zjarri, e mbulojmë dhe e lëmë derisa të valojë. Në momentin që do të valojë, do të vazhdojmë nga procesi tjetër. Ta shikojmë, ja, edhe uthulla po valon. Në këtë moment do të bëjmë hedhjen e asortimenteve tjera, pra të kripës. Tham 4 lugë krip rafsh. 1, 4, pra 4 lugë gjelle rafsh. Do të hedhim edhe 2 lugë sheqer. Do të hedhim edhe 6 lugë vaj. 1, 2, 6 lugë. Pra ja si që shikoni, kripa, sheqeri dhe vaj ja kanë ullë volumin dhe tani nuk po valon. Do të presim edhe pak dhe në momentin që do të marrin val, në atë moment do të bëjmë hedhjen e specave. Ja, pra në momentin që po valon, do të bëjmë hedhjen e specave. Dhe specat nuk do t'i lëm shumë, do t'i lëm 5 sekonda, sepse nuk janë shumë të trashë si specat e gogozhareve. Nuk kanë shumë tull, janë të hollë, prandaj nuk do t'i lëm shumë, se nuk duam t'i zbutim, thjesht do t'i japim një zbutje të lehtë pra. Sa ta shikojmë që valuan për 5 sekonda, do t'i heqim nga bolla. Ja pra, pasi kemi hedhur sasinë e specave, është një turshi që bën shumë shpejt, prandaj ja u rekomandoj që mos ta leni pa e provuar edhe ju këtë recetë. Dhe në momentin që shikoni që nxorrin valin e parë, në atë moment do të bëni heqjen e specave nga uthulla. Do të heqni avash duke i kulluar dhe do të hedhni tek një enë tjetër. Janë bërë fiks pra. Në momentin që shikoni që valuan, në atë moment do t'i heqni. Sepse du ta dini që nuk është ujë, është uthull. Edhe rregjen nga uthulla. Dhe kështu do veprojmë edhe për sasinë tjetër, pra. Në momentin që i kemi hequr nga lëngu i uthullës, do t'i vendosim tek ena, ku do t'i lëmë të ftohen. Ja, pra, pas janë ftuar specat, edhe lëngu që i kemi marinuar në të, do t'i vendosim tek vazoja për t'i mbyllur hermetikisht dhe për t'i ruajtur gjatë periudhës së dimrit, por mund t'i konsumojmë direkt, sepse janë të bërë fiks. Pasi i kemi vendosur për 2-3 ditë, mund t'i konsumojmë. Por edhe mund t'i ruajmë për dimër. Vazoja që i kemi zgjedhur për t'i vendosur specat është 2 litrosh e gjys, pra nuk është
sa ato që i blinë në atë gatshëm, është pak më i madh, sepse kishim sasinë e specave kaq dhe deshim që t'i bëjmë në vaza më të mëdha. Kur ta çojmë deri në gjysmë që kemi mbushur, në këtë moment do t'i vendosim thelbit e hudhës. Thelbit e hudhës nuk do t'i presim fare, do t'i lëmë kështu siç janë. Por njëkohësisht do të vendosim edhe majdanozin. Edhe majdanozin nuk do ta presim fare, sepse janë vazat e mëdha. Thjesht do ta bëjmë kështu siç është. Do ta vendosim edhe pak në ansure. Edhe në mes. Në mënyrë që të lëshojnë aromën. Tani e hedhim edhe speca tjerë. Ja, pra si që shikoni, pas që kemi mbushur të 2 vazat me specat që i kishim marinuar, tani do të bëjmë edhe hedhjen e pipirit të zi, pra pipirit kuker. Se gjithmonë turshia don pipirin kuker, pipirin e zi. Prandaj, do t'ja hedhim pak me shumicë, sepse ka shumë speca. Vendosim edhe këto 2 deget e majdanozit që në kanë tepruar. E ja hedhim edhe lëngun. Kështu veprojmë edhe për vazën tjetër. Ja, pra si që shikoni, pas i kemi vendosur specat, i kemi hedhur lëngun, i kemi hedhur të gjitha gjërat që i tham, tani do të bëjmë mbylljen hermetike të vazave. Do të bëjmë mbylljen hermetike. Si do ta provojmë mbylljen hermetike? Do ta kthejmë vazën nga poshtë, pra, dhe do ta shikojmë që nuk rrjedh fare. Në këtë moment do të themi që është mbyllur hermetik. Dhe njëkohësisht kjo është bërë edhe me uthull dhe është ruajtur për 1 vit rresht. Por ju mund ta konsumoni pas 2 ditësh e keni gati. Kështu veprojmë edhe për vazën tjetër. E mbyllim mirë. Pra është një ndër të shit, më me shije dhe që të hap oreksën dhe mund ta përdorni në çdo tavolinë çdo ditë me çdo lloj ushqimi. Duke ju falendruar shumë për ndjekjen që më bët, mos harroni të më bëni subscribe dhe të më ndjekni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook. Mirupafshim dhe shihemi shumë shpejt në videon e radhës. Kalofshi një ditë sa më të bukur sot.